Këndëruar bashkëtetar, vëllezër dhe motra, gjithë shqiptarë kudo që jeni, sot jena mbledhur këtu te Lajqi, në mënyrë simbolike ta festojmë 28 nëntorin ditën e flamurit, ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashanit, një ashtu edhe daljen e uskin të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Do të aftoj një që është pak më i vjetri këto, vetëm ju thonë gjithë shqiptarëve urime 28 nëntorin, bacën mbrazë, hante bacën mbrazë, vishë një fjallë, që? Bashkëtetarë të nderuar, mirë dita dhe mirë senior në mesin e këti lokalit bukur të ndolejnë. Një herit, gjithve urime festa rështetjetit, dhoshë Zotit që familit e juja edhe gjithë ju me pare fis tini mirë dhe të festoni si tja do zemra. I përshëndes gjithve, falimderit, i përshëndesim edhe grupin muzikor i cili krejt jetër nga ka program Fadili, kë Bajrami me zë shosnin e ti, gjithashtu dhe letër, edhe violistin shumë njohën, matë mirin të Kosovës, gjithashtu dhe Lullë Bostin, respekt për zërë familje. Trullëzot e Amrës Gegaj. Edhe grupi muzikorë, unë Bajram Gjegoli, kamptare e Amrëkullush Mileta, edhe Afrimi Ashtorë, ka da dale, kështu që i përshëndesim gjithë vërën një sardje, në emën të organizatorës Mirjetës, Mirjetës një duat rukitje. Mirjet, për hajve, i shana të rashikosh, i e fjatët njutër. Edhe në emën të shokotonë Sami Lajqit, urime gjithve njësë dhe të tori suar, kalu që i bukurë. Yeah.
Oh yeah.
Pe mitrovice, dar să vie,
Yeah.
اهدى صامت بدينا مضمير
Thank you.
cilët përshëndetin të këtë njësa për ndërën njësë përnim sa më të këndë sërë. Ajde, edhe në Kromësi! Yaşa, yaşa.
I'm so scared of it. I'm so scared of it.
Vino, whisky, Coca-Cola, Ambrosia, Vanilla, and the cream.
Thank you.
Shocker! Ferrer Canien, Arbin!
Përzihet për sërenin.
you.